zakonisht gjatë sezonës së verës kemi problem se si të kombinojmë ngjyrat e aksesorët gjithashtu. Se si të kombinohen këto të dyja do të na tregoj sonte Jehona Sulejmani. Si ka lind pasioni jot për modën? Fillimisht unë prej familisë si kom pasja këto kombinimet e tishave, që është edhe tash veç vazhdeje me i bo, e pak ma shumë veç i kom perfekcionu në kive, ku i kemi kitë trendet dhe verore që veç jenë momentale. Fillimisht këtë trend i verës o i shumë lojshëm, si me aksesorje, po ashtu të edhe me kombinimet e tishave. Kombinimet që kisha cik ma shumë të janë monokrom, që janë kitë një ngjyra që po konsiderohet si old money, ashtu që mundet me qenë shumë i rahat shumë për çdo person që e vish. Kitë ratë mundemi me bu kombinimet e ngjyrave, ku këtë verë, trendi më i madhi është pink me orange, që veç po i vishen, pink ku i lejtë orange, ashtu pak ma edhe si ngjyrë, po duken shumë bukur së bashko. Që shka ndryshu trendet ndër vite? Ndër vite, kemi pashtë laramani të trendeve, ku ta shtrindi që është këtë vjeti ka përfshi të gjitha nga pak. Kun kibi mundemi mi au prezentu këto që janë monokrome, duke fillu nga kremi, deja, e duke vazhdu të nuancat e të kaltëtës, ku cilën dhe që e vishke mu do këtë trendi pa problem, për shkak se të gjitha kjojnë momentalisht trend. Kjo është një ndër trendet që më së shumti po e pëlqejnë edhe njerëz po dëshirojnë me pas, për shkak se po mundesh me kombinu me beige, po mundesh me vesh me një ngjyrë të njëjtë, po vetëm një ton kohë me vesh me pantolla apo diçka tjetër. Atëra që shumë më na tregu, më na prezantu domethënë ai vesh me vesh të dhe më na tregu të njëjtën kohë me çfarë aksesor shkojnë. Po, po tash po e bëj një kombinim të sintet. Ku për pak ju të regoj me cfar aksesorish edhe mundesh me i kombinu. Momentalisht qfar kemi mas shumë të trendi në tullojët e shnullave, nuk e di sa veqit e një po, që se cila për e ka me kombinimet të saj të verës, unë përjau të regoj tash në vishje. Kombinimi që kombon është me ngjyrën orange, që veçën u vaj dy trendës bashko, pink me orange, e kom kombinu shumë kish, që mu tuk ashtë të taman e përdiqme, me ndër një event me vesh, e si do mos në pun, së ndërsha që kështë problemi që po e kemi se cera se që farë me vesh në pun, o në buna që të kombinem. Sa po përdoret pinku këtë vetë, e kom vrej që po përdoret pak ma shumë se... Këtë vetë është tu përdoret pinku ma shumë, për shkak se po jep ashtë të laramani ngjyra, ku si cila po ka qef me vesh diqka bazike, ku me pasen ngjyra ashtu që po tuket pak ma ndryshe, e një të nko dhe ma trendi, kështu që këtë vjetë është shumë end me qenë pinku, ose i kombinon edhe sitë dhe pantolla, ose me qenë vecitra, ose veç pantolla, veç me pas diqka ngjyrë kitër. Qëpar aksesor mundemi tjetër me përdor, vetë se po t'i shajt, disa aksesor që i ke vendos? Përveç shnolla, që onë ka momentalisht shumë përdorim, i kime edhe aksesorjet, ku kësë është përbohën tela të tjeshta, edhe silver, sa i kemi bashkë këtë jetë trend, ma shumë se goldi, unë po i përdori shumë silver edhe perlat, që po më bojnë me udok me qdo veshje ma rahat, ma bukur, edhe të një të më pokë, po nuk në trendi. Prezentova dhe pinkën, tash po du një të regua njoni nga setës që unë e kisha vesh, e që fillim është përshën së cilin, më dhëtë me qene gjallë përta, me nuancat e soj, po më du një më prezentu këtë kartëtën, që përvejtë me ndër që rëndë të përbër. Edhe me këtë shalën, që është bojnë shumë mirë kombinim bashkë, dhe shtaj kemi pa në kivi që veqe bojnë një të ndjerjes që gjëllë këto, edhe jatë një këshila që është mi vendosë, në tash e kësha vendosë veqë mirë të tjeshtë. Po që edhe kështë në mundë të përdo ka shtë të taman trendi edhe me ndru pak
stilin e veshës, mos fuqen shumë ndryshe. Do një ai një aksesori e vogël, por bën komplet me odok veshja ndryshe. Nëse ti shkrin në një event, eventi që ne vendosim kam e vesh, ju kisha sugjeruar kur fustanin pink, që është më standard, ashtu mund të vënë të mirë të çdo person, se duket më oversize, nuk është as masë që e kemi mësuar i pashëm për trupe, edhe që duket më rahat, më bukur, mund të shmeresh të ndonjë shoqë apo ndonjë nai diçka që e ke sekundme, unë pa kisha sugjeruar. Ndryshe pësha dhe një fustan të zi, ndështë aza e këshku? Po, këto ma shumë kësha sugjeru nëse kemë do një night clubi, në atë mënyrën që do një ashtë bukët, edhe ma unike, për kuptimi që është maj gjatë, po dhe është ashtë maj kapur në disa pjesë që e bënë u dohtë ta ma për stil note, është këtë fustanin që e kësha sugjeru. Këtë tjetër një kësha sugjeru nëse dhe një plosh, ose në diti, me do një dark, me pas me viti, duket shumë bukur veshur. Sa po përdore në gjyrat në këtë vetë duke di që kanë qenë trendi edhe ma herët? Këtë vjetë jënë ma pak trendi, ose jënë trendi në atë kuptimi që po veshëm në diçka tjetër. Mund është me veshë edhe komplet, po nuk është trend që është ka qenë vitin e kalonë. Ma shumë po jënë trendi në gjyrat e qela, në këtë kuptimi që është e kajtë tërta, të shë një gjelë për të ma elit, jo muajën e oni që e kemi përdore për të pëmbës. Dhe një këshill ndoshta për fund që jam kështë dhënë të gjithë shikuesve që shme u dokë thjesht edhe bukur. Po, në këtë shikuesve ju kisha thonë që mund të dhe vesh tete ma shumë, në atë kuptime që po duke është taman me trendin, ngjyrat që janë ma të përdojshme është ngjyra vesh, ngjyra e blu e lit, këtu dyja mund të mundon ka është taman trendi që mund është me vesh për ditë shmëri pa problem. Këshillën që mundem e jap tjetër rreth flokëve që mundeni me imbalit me setë është varësisht se ku po i vesh një setë. Nëse i vesh një punë, mundeni me lojë shuta thjesht, po nëse i vesh me ndonjë event që duket ndryshe, mundeni me i kap, edhe duket ashtu më glamuroz, edhe pse ndër fakt nuk është që kjo bëhet shumë ndryshim, po ashtu duket njerëzit.